Numri i vogël i miratimit të ligjeve, mos respektimi afateve të regull të akohore për procedimin e ligjeve, si dhe shmangja në tërsi e regulorës së punës, janë disa nga të gjetura të raportit të Institutit Demokratik të Kosovës nga monitorimi i punës së kuvendit të Kosovës. Si pas tyre, hiq më pak nuk duhet të lavdërohet as puna e ministrave, të cilët kanë munguar në seansa dhe nuk kanë marë pjesë në përkomisione, pra kanë shpërfilur ftesat nga deputetët. Zbatimit ligjeve, ne fakt funksion përmirësimit kësaj ne mendojmë që kryesia përveç planifikimit mujor që duhet ta ketë e që duhet obligohet brenda rregullores dhe duhet parashitet që asnjë seancë të mos nis pa përfundu seanca paraprake, edhe në rast të caktimit të seancave të mos mbi ngarkohet më shumë se 20 pika të randit të ditës. Dy ish deputet të opozitës së legislaturës së 6 të kuvendit të Kosovës, Albulena Haxhiu e Lëvizjes Vetëvendosje dhe Armen Zema i Lidhjes Demokratike të Kosovës, thanë se miratimi i rregullorës së re duhet të jetë parsore nga legislatura e re. Unë pajtojmë plotësisht që është nevojë urgjente që rregulloria e re kuvendit të Republikës Kosovës të miratohet, pra të jetë si prioriteti parë i kuvendit të Republikës së Kosovës, edhe për faktin që të shmangim shumë pengesat cilat i kemi parë deri më tani. Kuvendi nuk ka rrit që nga legislatura e tretë ta miratoj rregullorin, edhe kjo është pak e pa drejtë që deputetëve të rinj t'ju servohet ideja e vjetër. Edhe Aleksandër Çaverria nga NDI tha se është më e rëndësishme që të ndryshohet rregulloria e punës së kuvendit të Kosovës. Unë pajtohem se sa e rëndësishme është që të kemi një rregullore të re të punës. Ne nuk mund të presim nga të tjerët që ta bëjnë këtë, sepse populli u ka dhënë besimin deputetëve që ta udhëheqin vendin. Kuvendi është ai që ka procesin në pronësi dhe ne si NDI kemi mbështetur këtë proces dhe ne kemi ofruar orientimet për procese të rëndësishme. Në tryezën me temë të kalimit sfidave të kuvendit, nevoja për një rregullore të re të punës, u tha se disa nga çështjet që e presin legjislaturën e re janë ligji për lobim, ligji për financimin e partive politike dhe përfshirja e shoqërisë civile në dialog me Serbinë. Është një mësim për